Jam duke lexuar këto ditë një libër mjaft të mirë dhe mjaft interesant me titull Brezi i Ankthit nga psikologu amerikan Jonathan Haidt, i cili është një studim mbi atë se si ka ndikuar teknologjia dhe kryesisht smartphone-i, pra telefoni celular, tek të rinjt, duke i shkaktuar atyre probleme të shëndetit mendor që kanë të bëjnë me depresionin, me ankthin apo me problematika të tjera. Sipas Haidt, rreth viteve 2010-2012 ka ndodhur një kthesë dramatike. Rastet e ankthit, depresionit dhe vetëdëmtimit tek adoleshentët, sidomos tek vajzat, janë arritur me ritme të pashembullta. Autori e lidh këtë fenomen me dy faktorë kryesor: shpërthimin me përdorimin të smartphone-ve dhe varësinë e re sociale të krijuar nga rrjetet si Instagram dhe TikTok. Haidt argumenton se fëmijëria moderne është rrënjësisht e ndryshme nga ajo e para një dekade. Fëmijët nuk luajnë më jashtë, nuk ndërveprojnë fizikisht, nuk marrin rreziqe të vogla që i ndihmojnë të rriten. Pyetja themelore që ngre libri është se çfarë kemi bërë ne me fëmijërinë, me moshën e adoleshencës dhe me fëmijët tanë, dhe a kemi kohë ende për ta rikthyer atë. Për hir të së vërtetës, libri nuk qëndron vetëm në rrafshin e evidentimit të problematikave, por ai, sidomos në kapitullin e fundit, në kapitullin e 4, jep edhe disa rekomandime konkrete mjaft interesante që kanë të bëjnë qoftë me reduktimin e smartphone-ve dhe me reduktimin e përdorimit të teknologjisë deri në një moshë të caktuar, qoftë me ndalimin e tyre në sistemin arsimor dhe në sistemin shkollor, por qoftë dhe me rikthimin mbi të gjitha të fëmijërisë tek loja dhe tek realiteti, një gjë që është shmangur mjaft në ditët e sotme. Por mbi të gjitha, Jonathan Haidt në librin e tij jep edhe disa rekomandime për politika dhe për politikanët se si mund të shërbejë ky libër në jetën e tyre dhe në aktivitetin e tyre politik, për hartimin e politikave të duhura sociale në drejtim të ruajtjes së shëndetit mendor tek fëmijët, një gjë mjaft interesante, një problematikë mjaft e madhe jo vetëm në vendin tonë në Shqipëri, por është një problematikë me karakter global, e cila sigurisht kërkon një zgjidhje dhe kërkon sigurisht dhe politika të caktuara sociale dhe psikologjike. Ndaj edhe një herë rekomandimi im për këtë javë, për prindrit, për të rinjt, për gazetarët, për politikanët, është Brezi i Ankthit, një botim i ardhur në shqip nga shtëpia botuese Pegi, të cilën sigurisht mund ta gjeni në të gjitha libraritë e Tiranës.